Baba besimit i ka tre fëmijë. E hanë, e martë, e cili është emri i tretit? E mërkur. Jo. E ejte, bro. Jo. E pse e ejte? Po e mërkur jo, po e hanë e martë. E mërkur s'është, e ejte. Jo. E ju si të keni në komenta mos harroni me shkrujtën. Ta kqyrmi kush po del ma i shpejti. Po. E hanë, e martë. E mërkur. Jo. Po s'mundet me konë tjetër. Lexoje. Baba besimit i ka tre fëmijë, e hanë, e martë, e mërkur, a ejte, a premte. E hanë, e martë, dy fëmijë. Po. Tash ka mbetë edhe një fëmijë. Ja, mos e lënë Baba premten. besimit. Pas ka bo pak pauzë, pas ka lënë e premte. Jo. Oh, alo s'un e gjeti kja. Mos harroni me bo like si të keni gjeti jo. Qëta më do kanë me pa të mirë. Krejt. Aty, Ja, unë e martë. Baba besimit i ka tre fëmijë, e hanë, e martë, e dill. Ose diel. Ta, e hupe, nuk e ka e dill. E i kun larg. Shumë larg i kun të atyt. Se? Se baba besimit i ka tre fëmijë, e hanë, e martë, edhe... Shkruni në komenta ta kqyrmi kush pe ka.